Në skajin lindor të parkut të madh të liçenit artificial të Tiranës, mbi një kodër të Saukut, spikat një vile kuqe. Nga larg, duket si një objekt i veçuar arkitektonik. Në realitet, ajo është vila numër 5, një rezidencë qeveritare e cila njihet edhe me emrin jo zyrtar, Villa Number Red. Për publikun, kjo ndërtesë kishte vite që ishte thuajse e padukshme, por në qershor 2025, ajo u shfaq papritur si skenë e eventeve ekskluzive të Festivalit të Arkitekturës Bukë dhe Zemër, ku kryeministri Edi Rama shtroi drek private për të ftuarit e festivalit. Edhe pjesëmarrësit që kishin paguar deri në 360 euro për bilet nuk patën akses të plot. Vila u prezantua në programin si Number Red, pa adresë dhe lidhje të qartë me një rezidencë qeveritare, por pas kësaj fasade estetike fshihet një histori tjetër. Vila numër 5 është rindërtuar me rreth 6 milion euro fonde publike përmes procedurash të mbyllura, kontratash konfidenciale dhe vendimarrje të paqarta për publikun. Asnjë tender i hapur, asnjë garë reale. Projektimi ju dha studios shqiptare Atelier 4 me negocim pa shpallje paraprake për 98.5% të fondit limit. Punimet ju dhan kompanisë Adstar me 99% të fondit dhe mbikëqyrja e tyre kompanisë Dricons, e cila 2 muaj më vonë u përfshi në një çështje korrupsioni. Pronari i saj u arrestua dhe dënua për rishfet. Në letra, vila duhej të projektohej për 45 ditë dhe të ndërtohej për 6 muaj. Në realitet, punimet zgjatën gati 2 vite dhe objekti u hap vetëm kur u desh për pritjen përmbyllëse të festivalit Bukë dhe Zemër. Pas përfundimit, vila shfaqi probleme teknike. Pamjet e siguruara nga Citizen Spikal tregojnë punime për hidroizolim, vetëm pak muaj pas inaugurimit. Ndërkohë, autorësia arkitektonike mbetet e paqartë. Në rrjet, vila i atribuohet studios ndërkombëtare Bofil Toller de Arkitektura. Vetë kjo studio konfirmoi për Citizen Spikal se kishte ofruar falas një koncept projekt për qeverinë shqiptare, pa kontratë dhe pa pagesë publike. Por ajo nuk sqaroi nëse koncepti i saj u vu në zbatim. Nga ana tjetër, Atelier 4, studioja e kontraktuar zyrtarisht me para publike, nuk dha asnjë shpjegim mbi rolin e saj real, autorsinë apo bashkëpunimet e mundshme me Bofil. Këto paqartësi shtohen edhe në brendësi të vilës, ku ndërhyrjet artistike u realizuan përmes marrëdhënieve private mes kompanisë zbatuese dhe një qendër kreative si Destil, jashtë kontratave publike. Villa Number Red u kthye më pas në skenë për një zhvillim tjetër, transformimin e festivalit Bukë dhe Zemër në fondacion. Brenda saj në tetor u prezantua dhe drejtuesja e fondacionit, arkitektja spanjolle Carme Pigem, një fakt ende i pakonfirmuar zyrtarisht. Deri në atë moment, fondacioni nuk ishte i regjistruar ligjërisht. Sipas drejtorisë së shërbimeve qeveritare, nuk ishte as marrëveshje që vila t'i jepej në përdorim. Kjo ngre dyshime se një objekt me status sigurie kombëtare është përdorur për aktivitete private, pa bazë të qartë ligjore. Agjencia e Zhvillimit të Territorit dhe Agjencia Kombëtare e Planifikimit të Territorit nuk kanë dhënë transparencë as për shpenzimet e festivalit, as për marrëveshjet që quan në kthimin e tij në fondacion. Edhe pas ndërhyrjes së komisionerit për të drejtën e informimit, këto agjenci nuk dhanë asnjë informacion në dispozicion. Sot Villa numër 5 shfaqet jo vetëm si një objekt arkitektonik i kushtueshëm, por si simboli një modeli qeverisjeje ku fondet publike, estetika, pushteti dhe marrëdhëniet klienteliste ndërthuren larg syrit të publikut. Një vilë mbi një kodër, nga ku fiksohet pamja më e qartë e kujt, Tiranës së kullave, nga ku obori ekskluziv arkitekturor i qeverisë duket se vrojton veprat e tij.